Tash me këqyrë kombinime, se nuk jem shkencëtar, as nuk jem në farë doktor, as psikolog, po qyre që ka falë zëti, kitë kitë bëkurëshe, qyre dhe kitë sharin, a mja po nonën e bopër, pasha zëtin. Ama, keq kjo nëzemja globalit që të nga ka tranu e krejtë, pasha zët plavësht nga ka tonë cëni. Më së gëtë, herë në lëkom. Efraimi u martu para 3 vjetë, dhe më honë, kej ka 2, kej ka 1 vjetë, tasha 5-7 zane, Makbulja. Bulja i thonë, fëmija i thonë bulje, ka herë pull. Pa, veç bulja ta prëve, në stop, mi, këtë.